Periuda kur shqiptarët kanë emigruar në vendet e ndryshme të botës ishte njëra ndër kohët më të vështira për kombin tonë. Me shumë vështërsi dhe duke lënë mbrapa familjen e tyre dhe jo rrallëherdhat më të ngushtën, ata vazhduan rrugën për një jetë më të mirë. Sot pas shumë viteve, ata kanë respektin e gjithë botës dhe kjo gjithmonë fal punës së tyre. Njëri ndër shqiptarët që po kontribuojnë për çdo komunitet në Suedi është edhe Avdi Islami. Drejtori i shkollës islamike në Vekshën të Suedis po mundohet të punoj për të mirën e të gjithve, duke kontribuar për të vëdësuar të gjithë nxënësit e asaj shkolle, si dhe për gjithë shoqërinë për gjithësi. Ne vizituam zotrin Islami në vendin e tij të punës, ku përmes ekranit ton ai ndau shumë momente dhe eksperienca të ndryshme rreth aktiviteteve dhe punës që ai zhvillon në këtë qytet. Unë e prezentova kjo shkollë islame këtu në Vekshën të Suedis. Flisni pak për këtë shkollë, si u kriju fillimet e kësaj shkolle, edhe pse shkolla islame? Shkolla, kjo është një shkollë fillore, sikur gjithë shkolla tjera komunale, por edhe pse kjo nuk është komunale, po është një shkollë në sektorin privat më tepër, jo fitim prus, është një shkollë prej parashkollor dhe në klasën e 6, drejten e kemë për krejt shkollën fillore dhe në klasën e 9, por nuk e kemë shfryzuar të mësi për shkak të nxënësave, se do të me mosh në falloj kvoti, por me mujtë me arritë edhe atë farë nivelin. Shkollë islame quhet për shkak që profilohet si e tillë, kemë dy lëndë, islamin edhe koronin, që i majmë si lëndë të veçanta, përveç orëve tjera që janë ordinare në shkollë. Sa herë një aftë mbajnë këto lëndë? Çdo klasë ka një orë islam dhe një orë kuran. Të flasim për stafin e kësaj shkolle. Çfarë lëndë ka dhe stafi si i procesan këto lëndë dhe lëndë islamit që janë? Sa e përket stafit lëndëve ordinare që janë që në takoj nivellit shkollor, ordinar, atër kemë suedes, janë mësusa me shkollë të kryme për legjitimum për mësim dhënje. Sa i përket profilit, jo vetëm suedez, ka edhe të huj, po që kanë kry shkollën në Suedi, ose janë të lindu në Suedi, po me prijarë dhe prej ndonjë shtetë vjetër. Shumica në zonë se janë me prijarë dhe të huj, për shkak që kanë një shkollë islam, atëre suedez nështë nuk i drejtohë në kësaj shkollë. Të më thanë, ka komunitetet ndryshme shëqërore në këtë shkollë? Dikon dhe 23 nacionalitetet ndryshme kemi. 23 nacionalitetet. Ndër këto 23 nacionalitetet, keni nxënës shqiptar këto? Kem pas, po jo edhe atë shumë. Për momentin s'kemi asë një shqiptar. Sa i përket kuadrëve, kemi mësus për shembull prej nacionaliteteve ndryshme që i njohin shumë gjuhë. Prafërsisht diku 25 gjuhë fliten në shkollën tonë, në realitet është kompetenca gjuhëve. Kemi edhe gjuhë moderne përveç profilit, Kur'an dhe Islam. Në zonë si mërët me zgjedhë kinezishtën ose frangjishtën ose diçka tjetër. Kjo është si obligim që ka ne duhet mi ofru aty. Do më thonë, mund është nëse dikush është interesu me mësu gjuhën kineze këto, keni kuadra për këtë pa problem. So në zonë sa i ka kjo shkollë? 200 zonë sa. Oruaret si janë? Jam prej orës 8 mëngjesit dhe orës 3 mëngjesit. Mandej mas klasës 6, domethënë nxënësat orientohen me një drejtim tjetër apo si funksionon? Po, kalojnë në nivelin e lartë në shkolla të tjera që i kanë kuadrat për ato. Sa i përket profilit, i kemi mësuesat e posaçëm për profilin. Ju jeni drejtor, më tregon pak që sa kohë jeni drejtor në këtë shkollë dhe sa keni mujtë më ambientu ose më shoqënu me këtë shkollë? Më familiarizu të themi, ashtu me këtë shkollë. Vetë shkolla, stili shkollës është pak familjar. Që nuk ka qenë e vështirë në asë një mënyrë më familiarizu edhe më adaptu. Unë në realitet nuk kam shumë kohë gjatë, kam diko një vitë, ma pak se një vitë që punoj këtu. Kjo është si rezultati një shkollë në universitetin për rektor, për drejtar që ekziston në Suedi, që duhet është i obligushëm me pasë, dhe deshta me praktiku. Po tash pesha që për... Këtu në Vekshën është më duket edhe një gjami. Pa. Po? A më flisni pak për këtë gjami? Gjamia ekziston qysh prej 40 viteve. Muslimant apo kemë nacionalitetet ndryshme që përkatsis fetare islame, që i drejtuan gjamis. Nuk është një gjamive që shqiptarë ose arabëve ose bosnjakëve, po e të gjithëve. Dhe për afërsisht i kemë dikon 1000-20000 musliman në regionin tonë.
nështë 15.000 prej tyne edhe i drejtojnë gjamis më rena vitit. Êshtë dhe qaj e gjami këto më vekshëm? Ka dhe gjami tjera. Ki gjami ku përdorin ma tepër për predikime si gjamia bëshnjakve ose gjami somalezve ku ta dihune, po saj përket kove tjera, që riteve tjera, atërë i bojnë atë përbashtë. Gjatë bashkë bisedimit jashtë kamerave, jashtë gjirimeve, kemi bisedu dhe këtë regutit që ka për një problem që ka ndodhë në gjami. Mund të naspikosh që ka saksisht ka ndodhë pasi që jemi në Suedi dhe mendoj që të drejtat e gjithve janë të barabarta dhe pse këtë problem si pas jush? Po këtë në realitet, kjo është një sfidë ma tepër se sa problem, shkak se kemi bo kërkes për me thirë o zonin të premteve, kur falet gjumaja, edhe si pas ligjit kjo lejohet edhe na është leju nga policia, po ka si gjithmon edhe është viti zgjedhjeve në Suedi, kështu që disa parti politike kanë shfrizur rastin për me tregue një pak nashësi. Dhe më thonë është dhe qka politike? Është politike, po mas në e ki edhe njëz që dojnë me shfrizur rastin për me tregue edhe Po shkëtë e rase me javru edhe masi që është qërtu kërkesa juj për me thirëzonin, pak ma shumë të regoni kur kam e fillu më thirëzonin? Kem fillu që është premte në kalume, ta është do vazhdojmë gjithë dhe premte. Të më thonë gjithë dhe premte këtë në drejtën me zonin. Gjithë dhe premte. Tjetër t'i qkaret gjamis dhe masi jemi vesh muaj në Ramazanit organizohen iftaret të ndryshme? Njëher një aftë është organizimi prej gjamis, përderi sa muslimon tjerë ose bashkëtetar tjerë ftojnë një iftaret në gjami po ashtu edhe ditve tjera. Gjamia ka kontribu shumë në shoshni edhe tek shqiptar po edhe tek tjertë. Edhe të eksvedes në integrimin e njerëzve edhe në emancipimin e njerëzve shumë. Sa gjykohet islami këto në Suedi, po flasë në aspektin që jo është si e shene, kur dikush tjetër mund të mi u bëndë problemet tila që ka ndodhë më herët? Dhe i tashtë nuk ka pas në e farë diskutimi ose debatin lidhje me fetë, po në fundit prej kur kemë kërku për rezonin, ju më parë që i disa rrymat ndryshme, që i takojnë ma te për aty në rrymave ekstreme saj përket njëzve që janë djathë dhe i urejnë të hujtë, jo vetëm islamin. Korin, kene marë këtë kërkesë më shqyrtu, si ka shku procedura e shqyrtimi kërkesës, keni dërgumë polici, thatë? Po. Si është mandej kush është shqyrtan më vonë dhe sa zgjatë për mja u japë një përgjigje negative ose pozitive? Zakonisht me në 2-3 javësh jipet përgjigja, po në këtë rast u vënu dhe në 2 muaj ditë për shkak që u bo një proces jashtë aty në qështjeve teknike që është dashtë më shqyrtu. Këne i bo, do më thonë, marveshje me përmes bashkësis islame, apo jo të këtuat? Po, unë jam edhe pjestari bashkësis islame, kështu që i këmë bo kërkesën në nivellin e bashkësis islame. Si pjestari bashkësis islame këtu në Suedi, më tregoni keni kontakte me bashkësin islame të Kosovës? Jo, nuk kemi. Dhe keni tentu ndo njëherë me pasë ndo një kontakt ose ndo një bashkëpunim? Nuk kemi tentu, po është e dëshirushme. është e dëshirushme. Kemi folë për shkollën islame, folëm pak edhe për gjamin, më tregoni pak edhe rukëtimin tuaj prej Kosovës në Suedi, pasi që tashmë veç keni bo vend këto. Jeni që njëste... Një mishë jemi të theke që do të me... Ka të shkojsh me maru ka një shpi. Edhe sartë hangë shbuk me hangër me mjaltë. E une, ma me menja që ka këmë shku e këmë marua dhe ka një shpi. Ko marë prej një fshatit Prishtines Keqekollës, në Suedi e këmë gjithë një Keqekollë tjetër në realitet, që e këmë dërtu vetë një Keqekollë tjetër. I këmë kryu veti kushte pune dhe jetë, ashtu që shumë moshtë pështatë mu ma tepe. Dhe besoj që ka qeni një zgjidhje shumë e mirë. Rrugë timi është, me të thonë drejti, një histori shumë e gjatë, për shkak që qyshe din edhe të vetë, se shumë shqiptarë tjerë, jena ndjekë ose prej ushtrisë ose prej aktiviteteve ilegale të atëhershme që kanë qenë në regjimin e poshtusit. Ta është e 23-4 vite, po përën tonë. Vizitoni shpesh Kosovën? Po, një atë 3-4 herë në vitë. Mirë shumë, ta është po i vrenë edhe dalimet ndoshta para dhe pas, si është asët Kosovën? Kosova është të jetë sashtë që është do të me jetë, besaj edhe në, edhe pse nuk i besaj asoj që apë e thëmë, po prapë se prapë e thëmë nga aspekti që do të mi edhe një shansë. Shumë është e letë për mu ose për gjithë kanë tjetër me ullë edhe me analizue punën e për shtetë në bajsëve në Kosovë ose me kritiku ose me lavdru.
përderisa nuk jam aty edhe i kyçun edhe me ditë rrjedhën, se nga njëherë senet duke ndryshe, po e kanë indikim tjetër, kështu që është e vështirë me thonë, po ju mbo për parime normal. Kosovë është prapë se prapë një vend ngrohtë, fëmija mi thojnë, ma qef ka me shku në Kosovë, në qatë pas siguri ku po flite, se sa me jetu në sigurinë e Suedisë. Kjo është rëndësishme pasi që fëmija ende e kanë qef Kosovën pasi që ka shumë të flasë rini, që sot mua nuk kjo të interesum të flasë ashto për Kosovën. Kemi, unë vinë nga një vend ku rinia me nëse spratë me dollë, diku njash, për me kriju një jetë matë mirë. Ki ndo një porosi për ta pasi që mendoj që nuk është shumë e letë si që para mendojnë ata për me dollë edhe shumë thjeshtë me pas sukses diku njash. Po na jetojna në një botë që është embullume me paradokset ndryshme. Ata që e kanë i diçka nuk ja dinë vlerën, përderisa ata që nuk e kanë, e kërkojnë. Po shpeshherë kërkojnë ma largë se që dohet. Mu marë menja që vetë disimi është ma i rëndësishmë se sa siguria në një vend tjetër ose kërkimi drejt një sigurie apo jetese pak ma të rahatshme dikon tjetër. Se nuk do të me harrua edhe faktin që nëse ti kalon një shtet tjetër, atëherë ti po fillon prej fillimit, prej zeros. Nëse ke fillu si fmi prej fillimit në vendlindjen tone, ka qenë në sigurinë e prindit, në sigurinë e nanës, shkollës, ku ta dimë të shoshnisë edhe të fisit. Për dhe sa në shtetin e riti, e ki jenë mungesën e prindit, mungesën e shoshnisë tone, mungesën e fisit, mungesën e të gjithë shkofit. Ti du të me fillu e prej në zero, për me mujtë me arrit një shka. I bisedu për shkollën, jo përveç shkollës që jeni drejtarë në shkollë dhe jeni pjesëmarrës në bashkimin islamik këtu, jo edhe jeni drejtari i një televizioni lokal, ku besoj që të kemi rastin të shohim edhe të shikojmë më shumë nga afër punimet që bëhen në televizionin e ju. Shkurtimisht, më tregon pak para se më shku në televizion, çfarë përmban televizioni ju? Përbon më tepër program i karakterit shoqënor edhe me informata shoqërore. Vetëdijsim, shoqërie, jo filma ose diçka tjetër, programe, lajme nuk kem në televizionin tonë, po kem më tepër programe edukative edhe programe që vetëdijsojnë njerëzit drejt demokracisë dhe integrimit. Fushën e kulturës. Kulturë dhe integrim. Mirë shumë, shpresoj që do të shohim edhe të flasim pak më shumë edhe për televizionin. Faleminderit që gjithë kohët na pritni në objektin e shkollës edhe ju uroj shumë sukses. Më pas, së bashku me zotrin Islami, shkuam të vizitojmë televizionin e tij Opna kanalin që gjithashtu gjendet në Vekshin të Suedisë. Ai me shumë mirësjellje na prezantoi të gjithë objektin e televizionit dhe na tregoi për përvojat e tij të punës në fushën e medias. Para se me folë për televizionin që tash ti e drejtar në këtë televizion, në faktikisht është juaj, më tregon para disa viteve ke punu edhe në televizionin shtetëror këto në Suedi. Tregu për fillimet e tua në televizion. Televizionin shtetëror kom fillu në realitet para gati 20 viteve. Qysh prej fillimit kur erdha në Suedi, jo drejt direkt, po mas një kohë shumë të shkurt, mas nej të angazhu sa ma shumë, e gjeta vetën që du me bo pak ma tepër, diçka me ka një farloj entreprenori vetë vetës edhe startova këtë kanal që e kam. Në televizionin shtetëror, si qka keni punu? Në televizionin shtetëror, në TV4-shi, që është një prej televizionet shtetënore të Suedisë, ati kom punu si gazetar, si reporter. Si, fillimisht, tani mas nej undru sistemi, dhe të shkeme kon reporteri dhe kamerman, montazhus dhe gjitha tjerat. Atër, puna ju të ka qenë normal edhe mi hetu ndoshta pak në kapime që është tu i bo dikush në shtetë ose diçka e tilë, tërgo s'o ke pas sigurin këtë punën që i ke bo? Me thonë drejten, unë s'kom pas nevoj edhe me menu për sigurin, përshka këse u konë diçka e natyrshme, edhe gjdo gazetarë në Suedi, për e sa nuk ka ndodhë diçka, nuk besaj që e menën si pikë të parë, për e bëj këta, po mos për ndodhë, mos ka nësë në e rëzik diçka. Edhe në përvetën, vetëm tipi dilë që nuk i frigohë në fortë gjanave, po nuk më ka shku shumë menja për sigurin, se gjatë studimeve këna mësu që siguria i takon në nivelli shumë të naltë, jo vetëm në aspektin fizik të sigurisë, po edhe në aspektet tjera që mbrohesh me ligjë, për shumë si gazetarë. Borimet që i ki si gazetarë mbrohesh me ligjë, mbrohesh me ligjë si gazetarë për punën që e banë, edhe punën që e banë ti miret shumë seriosisht, një lajmë ose një
investigim ose një hulumtim që i ke bo, ka rezultuar në diçka, atëherë është marrë ai rezultat si diçka shumë serioze dhe ka mujt me shku drejt ajo se është një ministër për shembull dhe ka e ka lëshu punën ose një kryetar komune. Më tregon sa ku ke punu? Në media, në televizion, edhe në gazetë, bëjt dyko 24 vite. Për voj punë? Po, qysh për fillimit. Ta shëma si ke lënë këto, ke vendos me hap një televizion tonë, dhe në të rëgë për atë vendimin, kur u kona e kua që ti ke thonë, oke, okay, unë tash përdu me hap një televizion temë, në diçka që është e jamja, që ka të bëj me medium. Me thonë drejten mu, qysh për fillimit, kur ku marrë prej Kosovës, më ka duhet pak si jo normale që rinia i kanë gjitha mundësit në Suedi për kundër asaj asaj që është këmë pas vetë jetën, ose në të kundër të në asajna, edhe që kanë bove që i nulë kanë pikove, jo në anku politikajt kështu, politikajt ashtu. Edhe këmë doshë me bodi shka, me startu një televizion public access, ku ju jipet kyqi edhe mundësi rinisë dhe populatës lokale dhe regionale që me mujtë me shprehje, me shfaq mendimin, me shfaq brengat e veta këtu e kështu me radhë. E për atë arsye edhe e kam startuar televizionin. Tash sa vite funksionon televizioni? Që 13 vite. 13 vite. A keni pasur fillimisht fillimet e tua, vështirësi të ndryshme që kanë pasur për hapjen e televizionit, licencat e këto, si shkon procedura këto po flasim në Suedi? Me të thonë drejtën, kur kam startuar nuk kam ditë gjë. E kam ditë vetë që po duhet diçka. Nuk e kom ditë që ka kom e konë rezultati, s'kom pas objektiva, nuk e kom pas në e farë shabloni që kjo kom e konë e sukseshme ose jo, po kom funksionu si breshka. Ta të regoj një histori, breshka, jo vetëm një breshka, shumë breshka kanë bogara, me hypë majë bjeshkes. Edhe kush më rinë në cak e para, fiton. Gjatë kohës që kanë bogara, i thojnë breshka tjera publikë, i thojnë breshkave, dorëzohu se është e pamundshme me arritë se tereni shumë i shtirë. Këjtë u dorëzohu përveç një breshkë arritin majet. Pse arritin maje? Poshtë pitja. Breshka ka qenë shordhë me mece. Nuk e ka një kjo. Ska një, jelën që ashtu. Kam pos fidat mloja, kam pos fjallë për njëzve dorëzohu, kam pos fjallë për njëzve mundohu, po s'kam dhe gjuhë gjonë. Unë e kom ditë që po du me testu diçka dhe e kom ba. Kur ke fillu, ke pasë ndo një shqiptar që të ka nejtë ofër ose diçka, po ke fillu vetë, krejtësisht vetë? Realisht jo. Kom pasë bashkëpunime me shqiptar në tjera sfera ose në tjera lëmi, po jo, saj përket televizionit. Ka pasë shqiptar tjerë që në kanë të interesun për media, ka që një djali ri që sot është malë me që u mirëti me internet TV, thëshën atër, në migracion. Kam doshtë dhe kam dimu disa herë dhe ato, ka qenë një gjeni djarë. Ka pasër rastin që ndo njëri që ka arë nga Kosova, ka arë të televizioni ju i për me kërku punë, ose të që... Edhe kam pasë punë. Ka pasë? Pa, kam pasë rastin kur kam pasë kamermane prej një stenishit, për shemë, dhe kam punësu 2 vite, këtë. Dhe sa kam ujtë me shku ma tutje. Qka gjëronim për qëtësi? Ma te për programe që e vedisojnë poplin, e integrojnë poplin në shëshni, në pjesë marjen, vendim marjen, që si gjanash. Të zyrja ju taj pash, kështë disa qmime që ke marë për integrimin e shëqërisë e dezë, dhe qka ke amë të reka pak? Po, ma te për ka qenë pun e integruse, ku jo veç suedezët, po të hujtë, po vetë edhe suedezët do të më integru në një shëshni tre, se nuk është më shteti suedezi suedezë, po është një shtet i multietnik, i shumë banorve, edhe i shumë nacioneve. Por atë arsye ka qenë shumë rëndësi me bo një punë të madhe, për me mujtë me integru, që më taku suedezët dhe shqiptari, në një tavolinë, edhe mujtë me gjithë gjuhë të përbasht, edhe mujtë me gjithë punë të përbasht, zhvillu se integru se përparimtare. Si është një media në Kosovë? Mediat në Kosovë janë shumë të fokusume në fitim, janë të fokusume në reklama, janë të fokusume në muzikë. Kësha pas qef, nuk po thëmë që a bojnë mirë, a bojnë keshë, se e kanë ato regulore të vetë, dhe punojnë që ashtu që kanë planifiku. Ja admiroj edhe ja u kam lakmi për punën që e bojnë shqiptartë, treja dhe tri, të palodhshme që shansë nuk ka një suedez me bëha shumë punë në televizion. Por dhe i sa ata që i menagjojnë televizion, kësha pas qef
me dhënë sugjerime dhe feedback, për shembull, sa i përket në lidhje me përmbajtjen e skemës programore që më mujt me pas më tepër, hale më shumë investigime, hale më shumë programe shkencore, hale më shumë programe të vetëdijësimit edhe programe që i bojnë popullin me kuptuar më tepër për vendin e vet. Puna gazetarëve bëhet shumë e mirë, normal i kanë kushtet më të kufizuara. Atëherë, unë të falenderoj shumë që na ke pritë në televizion, shkollë, e kena po, thuj se ta kena marrë kreditën, edhe ke qenë agjërushëm, kështu që faleminderit shumë për pritjen e juaj edhe mendoj që të të keni shumë suksese në çdo fushë. Faleminderit që ma keni marrë kohën. Faleminderit edhe juaj.